Po, duke mbajtur pak a shumë të njëjtën temë diskutimi këtu, çfarë mua më bën përshtypje lufta ose si të themi largimi që i ka bërë teknologjia konceptit të moralit. Morali, siç e mendoj unë me një fjalë, ka qenë të paktën aty me disa rregulla të bashkëqojtura apo të shkruajtura të paktën, të themi për 2000 vjet. Ndërsa gjatë këtyre 2000 vjetëve, po marrim si numër gjatë këtyre 2000 vjetëve ligjet e zhvillimit të ekonomisë kanë ndryshuar disa herë. Do me thënë, një ligj që i shkruajtur në vitet 1600 nuk është i njëjtë me një ligj që është në fuqi sot, me fjalë. Do me thënë, morali ka mbetur pak a shumë i njëjtë, mos vit, mos gënje, e të tjera, i sinqertë me veten, me persona që rrethojnë, me shoqërinë, mos shkull pemën, e të tjera. Ndërsa ligji si që operon biznesi sot, është një ligj që është i bërë vetë, siç e mendoj unë, me kokën time, me konceptin tim. Dhe unë këtu po jap një shembull me një fjalë. Disa kohë më përpara një kompani shumë e madhe dëgjuar do blinte një kompani më të vogël që kishte një produkt cilësor. Mirë po, si kompani e vogël nuk mund të ekzistonte në konkurrencën e ashpër, aty jashtë dhe ranë, dakor, dy kompani që kompania më e madhe do blinte më të voglën dhe çmimi i shitjes ose i transferimit të voglës për të bërë pjesë e kompanisë më të madhe nuk u dha në publik. Ran dakord dhe 24 orë përpara se të bëheshe blerja finale ose transferimi final, kompania e madhe, ajo që kishte rënë dakord të blinte kompaninë e vogël, u troqi nga ky, si të themi, marrëveshje. Dhe brenda natës vlera në bursë e kompanisë vogël u shkatrua plotësisht. Do me thënë, të themi 20 dollar value për share, do me thënë, vajti një. Do të themi, do me thënë, ishte për të vlerë 100 milion dollar, u shqip për 1 milion dollar. Dhe bosi i madh i kompanisë së madhe kur u pyet pse e bëre këtë tratativ ose pse e bëre këtë lloj veprime, ai tha shumë qarta, kjo mbase është e pamoralshme, është plotësisht e ligjshme. Domethënë në ligji mua nuk më ndalon të jap një ofertë dhe ta tregj ofertën brenda përpara 24 orëve, çdo gjë është e ligjshme. Dua të them që njerëzit duke mos respektuar moralin dhe duke rendur mbas fitimit monetar, harrojnë që ka dhe nesër, harrojnë që në fund të fundit environmenti ku ne jetojmë është një environment i mbyllur dhe ti nuk mund të gënjesh vazhdimisht, sepse në qoftë se ti gënjen sot, nesër ti do të gënjej një tjetër dhe në qoftë se ne krijojmë një produkt falso ose një shoqëri falso, ajo shoqëri është pjesa ku ne jetojmë, janë njerëzit që ne diskutojmë ditë për ditë, pavarësisht se unë kam dhe tjetëri s'ka, ose unë s'kam dhe tjetëri ka, në fund të fundit kjo është bota e përbashkët ku ne jetojmë dhe si thonë, mali me mali nuk përputhen, po njeriu me njeriu përputhen dhe probleme që ne asim sot janë probleme globale, sepse vetën natyra e njeriu të është rendja pas kapitalit, i cili për mendimin tim është baza ku mbështetet globalizmi. Globalizmi për mendimin tim nuk është një koncept filozofik, është një koncept ekonomik. Tani, si matematicien, ka në një formullë, ta që kjo nuk mund të bëhet formullu, por bazuar në shembuj të tjere me një fjallë, ka në një shembuj matematik ose fizik, kur të del përpara një mur dhe nuk mund ta kalosh dot. Mua më kujtohet Petra nga ato që kur kemi studiuar filozofin në universitet, jepe një shembull për kapitalizmin në atë kohë, në kapitalin e Marksit. Dhe thuaj që do arrij koha, thotë Marksi, që një prodhues i një fruti për shembull, do të nxjerrë frutin në treg, ai frut do bëj gjithë xhiron e botës,
dhe mbasi ta bëj gjithë gjirën dhe planetit, do jetë ky vetë dersi i frutit tia. Mun këta jetova i herë këtu në Sicili. Jam habitur, aty në Sicili këtu të Italis ka portokalla shumë të mira, edhe takoj një person që e njifja, italian, dhe kishte në kopësht portokalla shumë të mira. Por portokallet ishin pak lartë, dhe që t'i këpusje nga portokallet, t'i t'i këpusje si për me fjallë duaj në qikë mundim. Fëmijët e ti quni, në ndo kjo i nëzirë të portokallet, i nëzirë të nëshqitje, në tregë aty në një vend të Barcelona, të kësaj qëhet Barcelona i vendi, në Sicili. Edhe, po shembull shumë reale, nëzirë të ati kjo djali tani nga që nuk, do më thënë, umësua, ju kriju ke edukat, që nuk hipte që ti merte, nuk merte mundimin, si tu esh, që ti merte këto arancat, këto portokalat, ti merte nga pejma aty, ti hante të fresa, por shkon dhe i blinte në treg, ati ku ishiste baba i vetë. Do më thënë, që çuditshme, sepse kapitalizmi, si shteti, kapitalizmi, që kur ka lindur, kapitalizmi ka lindur si kapital ndërkombëtar, në vërtetë, nuk ka lindur si kapital, sepse kapitalizmi presupozon qarkullimin e mallrave. Qarkullimi i mallit që bën, që bëhet në kapitalizm, bëhet që në mënyrë të tillë që ai të kalojë lavatrishëm lavatrishe, po themu kështu, ky mall, në mënyrë të tillë që fitimi të jetë maksimal në fund fare. Për shembull, tu në Itali, nga prodhuesit e bujqësisë, derisa dalin në treg, krijohen mafia, shumë herë magazina ndërmjetëse për të rritur çmimin e tjera tjera gjëra parazitare që kot fare me i fjalë, dhe shumë herë kjo guardi di finanse bën arrestime, dhe më thot, është vetë sistemi që kërkon me i fjalë që të nxisi konsumin, por natyrisht në funksion të këtyre që fitimit jetë gjithmonë maksimal. Dhe kjo, çka ka shkaktuar kjo tani? Kjo shkaktuar edhe shkatërimin ndërkohë njerëzve, sepse njerëzit ju dha ky model, veçanërisht në vendet e zhvilluara. Se po të vëshëre, për sonë familje, janë që më të lidhura në vendet e zhvilluara, dhe kanë më shumë frikë në vendet e zhvilluara të bëjnë fëmijë i sot. Nuk i bëjnë do të më fëmijë. Pse? Sepse i edukun me konsumizmin. Petra, i edukun me konsumizmin, do më punoj e gjithë bota, afërsisht, dhe konsumoj pjesë e pasur, për themi, Europa, Kanadaja, Australia, Shtetet Bashkuara të Amerikës, në gjithë pjesën e tij, do të thonë punon këta dhe konsumuan këtu. Dhe kapitalizmi nuk është i u fali këtyre që konsumuan, por i mbytin borxhe tani. Do të thonë konsumuan atë gjën e domosdoshme që ju duhej për të mbijetuar, përveç asaj, ju thaj jo, mund të konsumoni akoma dhe ne ju japim borxhe shtetit, privatëve, etj., duke i mbytur, ti blije sot dhe e paguam pas 20 vjetësh. Që të kesh dy makina, të kesh tre makina, të kesh celularin aty në Amerikë, po themi, çdo gjë e marrin me kredi, çdo gjë. Dhe arriti në këtë moment, dhe po të vesh re tani, çfarë gjen si të thotë tani kush është kura e kësaj tani, kush është ilaçi, sepse ilaçin po na tregojnë këta që kanë krijuar problemin tani. Ata që kanë krijuar problemin ju thon tani neve, dhe më vendeve të Europës, sepse ti, është që qatë, mund bësh do të më fmi. Tani, si të bësh fmi ti, kur një fmi në Europë, apo në Amerikë, apo këto, ka hargjuar rritë fishin, do të themi të një fmi e ti dhe një vend varfër. Ky është mësu me konsumizm, dy fmi do të thotë dhe një zetë pasaj, ti nuk imban do të, atë, të konsumizëm ti nuk e mban dot. A që më tepër të jemi bytu në borgje tani, dhe kjo tani është duke e mdedhur kordën, faktisht. Thot, tani ata punën për ju, tani na jemi borgje, thot neve, se ju i një borgje të këne, se po të ishim borgje neve dhe indianët, e të afrikanët, hajtë se pa jo jep një matyre, për dhe i kërkojnë këta borgjin për tëtë. Këta që shfrytëzuan Afrikën e kontinentet e tjera me fondin monetar ndërkombëtar, me bankën botërore, që i quan falimentim ata dhe bën të lloj politike veçanërisht është bërë edhe në Amerikë mbas luftës së dytë botërore që punonte Europa, konsumonte Amerika në atë kohë. Kjo se ke parasysh me këtë. No. Po plani Marshall, po konsumi këtu dhe shite e di. Këto janë gjëra absurde në një se thua tani këta po punojnë, këta konsumojnë. Por çfarë bëhet?
Dhe tani flitet për atë që quhet Grande Reset. Thonë, me qenë u shkatrua ambienti, u rrit gjithë kjo problem, nuk ecën më motori kapitalist në këtë mënyrë, sepse dhe ato pasurit janë të fundë me tjetër, duhet të fillojnë çdo gjë nga zera dhe kanë filluar atë teorinë e inkluzionit globale, quajnë, që të gjithë kanë të drejtë, planeti është i gjithë, të gjithë kanë të drejtë që të jetojnë mirë, të kenë një minimum jetese dhe të gjithë kanë drejtë të kenë një ajër të pastër, të gjithë kanë drejtë të kenë një klimë të mirë. Por këtë tani e thon këta që kanë krijuar problemin, që këta energjitë njerëzore i kanë çuar mendore dhe fizike i kanë çuar dëm vetë nga pikpamja e rendimentit, që thotë kjo është një skandal. Që do të thonë ti të punosh kot, të harxhosh gjithë të mundim, të jesh i stresuar, mos kesh lumturinë në jetën tënde, zero fare. Të kesh urrëtie për njeriu që ke më afër, të kesh antipati, të shohësh një njeri të vrarë në mes rrugës dhe gjithë kthej kokën nga ana tjetër, nuk afrohet njeri fare, e lën aty me fjalë. Do të thonë ku ke arritur? Do të thonë gjithë kjo do je të mërzitur i acaruar. Atë çfarë të ndihmoj kjo teknologji ty që të solli në këtë pozicion kajtë vështirë. Tani, mirë po kush është problemi, që ta rrugullosh këtë, Petra, do të flasë mbas të e, tani, unë të arikthej